Ministria e Mirëqenies Sociale, Agjencia e Mbrojtjes së Drejtave të Fëmijëve dhe Ministria e Linjës do të hartojnë një draft për plan veprimin e mbrojtjes së fëmijëve nga dhuna, abuzimi apo forma të tjera diskriminuese. Plani veprimi do të jetë 5 vjeçar dhe prezantimi i projekt ligji do të bëhet më 1 qershor. Duam të jetë një bisedë me qytetarët, duam të jetë një bisedë me familjarët, duam të jetë një bisedë me mësuesët, me mjekët, me punonjësit social, duam të jetë një bisedë me komunitetin e biznesit. Do të jetë një bisedë me mësuesët. Pra me gjithë ata cilët në një mënyrë ose një tjetër kanë një kontakt me fëmijët në jetën e përditshme. Ministri i Arsimit ju referua rasteve të abuzimit në ambientet e shkollave. Ju kërkojnë ndjes si një mësuese, ju kërkojnë ndjes si një drejtuese arsimit për gjithë ato raste që janë të papranueshme të dhunës verbale, psikologjike, por dhe fizike që ndodh në shkollat tona. Ministria e Punës së Brendshme dhe Policia e Shtetit do të jetë një partner serioz në mbështetjen e kësaj iniciative. Ministria e Shëndetësisë po harton paketa shëndetësore për fëmijët me nevoja të veçanta si autikët, për t'i ofruar qendra dhe logopedist falas. Paketa për financimin e programeve për të trajtuar fëmijët me probleme të spektrit autik. Bashkia e Tiranës raportoi se gjatë vitit të 2015 janë menaxhuar nga njësitë për mbrojtjen e fëmijëve 433 raste të vegjël në situatë rruge, nga të cilat 287 janë raste të reja.